Një numër i madh i njerëzve në të gjithë botën vuajnë nga ftohjet e vazhdueshme, gripi dhe sëmundjet të tjera për shkak të imunitetit të dobësuar ose të pazhvilluar. Mbi 17 milion njerëz në mbar botën vdesin çdo vit nga sëmundjet infektive të shkaktuara nga bakteret ose viruset. A keni edhe ju si unë probleme me imunitetin ose vuani nga infeksionet e shpeshta, ftohja ose viruset? Fatkeqësisht u desh një pandemi botërore dhe miliona jetë humbura që njerëzit më në fund të kuptonin rëndësinë e imunitetit të fortë. Se cili nga ne duhet ta ruaj shëndetin duke forcuar vazhdimisht imunitetin. Imuniteti i fort është arma më e mirë në luftën kundër baktereve dhe viruseve. Ashtu si imuniteti mirëmbajtur, i zhvilluar dhe i fort mund të luftojë në mënyrë efektive infeksionet, duke parandaluar shfaqjen dhe zhvillimin e sëmundjeve, kështu imuniteti i dobët, i pa zhvilluar, rrit rrezikun e infeksioneve dhe sëmundjeve të forta, të ndjekura me komplikime të cilat mund të jenë fatale. Prandaj, qëndroni me ne dhe në minuta në vijim do t'ju tregojmë se si unë arrita dhe si ju mund t'a forconi imunitetin në një nivel ku do të ndiheni të sigurt dhe të mbrojtur. 10 vitet e fundit kam pasur probleme me imunitetin dhe deri vonë kam luftuar me të ftohtët dhe viruset e vazhdueshme. Gjatë gjithë kohës kisha probleme me fytin, undët dhe kolitesha me javë të tëra. Tani keni mënyrën më të mirë natyrale për të rritur imunitetin dhe për të mbajtur atë të fortë dhe efektiv kundër baktereve dhe viruseve. Ua prezantojmë Aloe Royal nga Natura Therapy, mbrojtja më e fuqishme natyrale e shëndetit i cili në mënyrë të vërtetuar forcon imunitetin dhe mbron trupin tuaj. Aloe Royal është një kombinim unik i xhelit 100% të përqendruar nga aloe organike certifikuar nga lloji Barbadensis Miller, të cilin e kombinuam me ushqyesit e fuqishëm të qumshtit të bletës. Produkti është i pasuruar me mjalt, propolis dhe ekstrakt trumze. Kështu, krijuam suplementin më të mirë natyral për të forcuar imunitetin dhe për të mbrojtur të gjithë familjen. Fillova të përdorja Aloe Royal dhe u ndjeva shumë herë më mirë. Mu largua kolla dhe energjia më kthye në trup. Jam e lumtur që kam forcuar imunitetin në mënyrë natyrale dhe do vazhdoj ta përdor. Me ndihmën e Aloe Royal, ju mund të riktheni besimin në imunitetin tuaj, i cili do të përballojë me sukses bakteret dhe viruset dhe do t'ju mbrojë. Imuniteti i fortë nënkupton imunitet i cili është vazhdimisht i gatshëm t'ju mbrojë nga infeksionet. Prandaj mos prisni, merrni Aloe Royal nga Natura Therapy dhe filloni forconi imunitetin tuaj që sot. Me ne sot është doktoresh Enkeleda Shkurti. A mund na thoni më saktësisht se si ndikon Aloe Royal në forcimin e imunitetit dhe si ndihmon në luftën kundër infeksioneve? Në hulumtimet dhe në literaturën mjekësore, është vërtetuar që molekulat bioaktive të cilat ndodhen në Aloe Royal përmirësojnë imunitetin në shumë mënyra. Së pari, ato mund të shkatërrojnë bakteret dhe viruset të cilat shkaktojnë infeksione në organizmin e njeriut, pastaj së dyti ato i ndihmojnë qelizat imune që ato të përballen më lehtë në luftën e tyre kundër këtyre mikrobeve. Së treti, ato veprojnë si antioksidant duke mbrojtur qelizat tona dhe duke zvogluar në këtë mënyrë prodhimin e citogjeneve të cilat janë të dëmshme për organizmin dhe e ndihmojnë organizmin ton që ai të qetësojë më lehtë infeksionet. Përveç kësaj, gama e gjërë e ushqyesve, veçanërisht ato që ndodhen në qumshtin e bletës dhe në xhelin e aloe verës, e ndihmojnë organizmin që ai në mënyrë më të shpejtë dhe më efikase të shërohet nga çdo infeksion apo sëmundje. Që në fëmijëri kam pas imunitet të dobët, ftohesha shpesh dhe për javë të tëra isha i sëmuar. Aloe Royal më ndihmoi të forcoj imunitetin tim dhe të shpëtoj veten nga infeksionet. Për mua dhe familjen time, Aloe Royal erdhi si një shpëtimtar i vërtet. Edhe unë viteve të fundit kisha probleme të vazhdueshme me imunitetin. Ftohesha shpesh dhe më kaplonin viruse të shoqëruara me kollitje, dhimbje dhe inflamacion të fytit. Kur unë filloja të bëhesha më mirë, pastaj sëmurej vajza ime dhe kështu ishim vazhdimisht. Për fat të mirë, fal Aloe Royal, më në fund u lirova nga ftohjet. Tani më nuk më kapin ai shpesh dhe i te kaloj shumë lehtë. Tani ndjej forcë dhe energji më të madhe në trup. Ndihem e shëndetshme dhe më në fund riktheva besimin në imunitetin tim. Ajo që është e rëndësishme për mua, gjeta një produkt natyral për përmirësimin e imunitetit të vajzës time. Aloe Royal nuk përmban aloin dhe prandaj është i shkëlqyeshëm për përmirësimin e imunitetit edhe tek fëmijët mbi moshën 3 vjeçare. Vetëm tani mund të porositni Aloe Royal me një çmim promocional prej 3490 lekë për një paketim. Por prisni, nëse telefononi tani, ju do të përfitoni edhe një paketim Aloe Royal Falas.
Po, mirë e keni dëgjuar, do të përfitoni 2 paketime Aloe Royal me çmimin e njërit. Dërgesa deri në adresën tuaj është falas.